Britania dhe Franca kanë fajsuar qeverinë siriane për dështimin e bisedimeve të paqes në Gjenevë. Ministri i jashtëm francez Laurent Fabius ka thënë se regjimi i presidentit Bashar al-Assad ka bllokuar çdo përparim në negociata, edhe sipas sekretarit të jashtëm britanik William Hague, përgjegjësia për këtë mbi presidentin sirian Bashar al-Assad. Ende nuk ka pasur reagim zyrtar as nga Rusia dhe as nga SBA-ja, të dyja iniciatore të procesit të paqes. Dështimi i radhës në Gjenevë ka detyruar të dërguarin e posaçëm të Kombeve të Bashkuara Lakhdar Brahimi i kërkoi ndjes popullit sirian, atij që përballet me peshën kryesore të konfliktit të dhunshëm 3 vjeçar. Brahimi tha se një përpjekje e fundit për kapërcimin e ngërçit të krijuar mes përfaqësuesve të qeverisë dhe atyre të opozitës, duke zhvilluar takime të veçanta me dy palët, po as kjo tentativë diplomatit veteran nuk arriti të prodhonte progres. I palëkundur në qëndrimin e tij, është shfaqur këtë herë delegacioni qeveritar, i cili refuzoi përsëri diskutimet mbi krijimin e një ekzekutivi të përkohshëm. Diskutimet zgjatën vetëm 27 minuta. Mbi 140.000 vet kanë humbur jetën që prej marsit të 2011-s dhe rreth 9.5 milion të tjerë janë zhvendosur që nga nisja e fillimit të konfliktit.